22 vjeçari iniciale VM nga fshati Kallnikit e Tovës dhe 20 vjeçari iniciale ED nga fshati Qellopek. Mbrëmkën denoncuar se në orën 19:00 në afërsi të një marketi në bulevardin Ilindenit në Tetovë, ku kanë bler disa prodhime. Dy herë kanë qenë të sulmuar nga dy persona të panjohur. Pas një zënke të shkurtër, sulmuesit me grushta dhe shilme i kanë rrahur në pjesën e trupit dhe kokës, duke u shkaktuar lëndime të dukshme dhe në ndërkohë derisa kanë arritur pjesëtarët e policisë. Sulmuesit kanë ikur, po ndërmerren të gjitha masat dhe aktivitetet për identifikimin dhe gjetjen e sulmuesve, si dhe për zbardhjen e plot të rastit. Dje rreth orës 23:20 minuta në bulevardin Ilindenit në Tetovë ka ndodhur një aksident trafiku, në të cilin pjesëmarrës kanë qenë 4 vetura, vetura e tipit Mercedes me targa të Shkupit, të cilën pa leje për vozitje ka drejtuar 24 vjeçari HS nga fshati Reçice e Vogël, vetura e tipit Passat me targa të Gostivarit, e drejtuar nga 35 vjeçari NS nga Gostivari, dhe dy vetura të parkuara me targa të Tetovës, vetura Land Rover dhe vetura e tipit Renault Vingo. Në këtë aksident, vozitësi i veturës Passat dhe një bashkëudhëtar të njëjtës veturë, si dhe vozitësi i veturës Mercedes dhe tre bashkëudhëtarët e tij, kanë marrë lëndime trupore, ku me autoambulancë dhe vetura tjera janë dërguar në Spitalin Klinik të Tetovës për dhënien e ndihmës mjekësore. Janë kryer hetime dhe po punohet në zbulimin e shkakut të aksidentit, në të cilin dëmi material fillimisht llogaritet të jetë 200.000 denarë.